Të nderuar shikues, në studion e editarit jemi rikthyer me të ftuarin e orës 13. Zoti Petrit Vasili është sot me ne në studio. Mirëdita dhe mirë se vini. Mirë se u gjej. Zoti Vasili, një fundjavë protestash në gjithë Ballkanin, me sa e pamë edhe nga materialet paraprake, megjithatë një protestë e madhe e së shtunës ishte edhe në kryeqytet, pavarësisht se u paspri me një festë tjetër. A i përmbushë pritshmëritë tuaja protesta e pesë të Opozitës Bashkuar? Më falni, u paspri nga çfarë? Një festë e së dielës. Ju keni fjalën për festat e verës që festën e verës që u festua të dielën, ditën e dielës. Që vendosen, po pra dhe kjo është një pjesë interesante. Që intereson qytetarëve që të ditë e festave tashmë në një vënd të shmëndur nga një qeveri e shmëndur, festohen atër kërë e vendosin. Bile, jo pas sarkazm, kam pëthën që në qofë të bje, do jetë një kohë e keqë në 31 djetorë, mund të vendoset që vit një rita bëjmë në mars, në prill, apo në maj, kur ta vendosin, kur kanë dëshiren që ta festojnë. Thënë thjesht, ka një marëzit madhe qeveritare, për fundimisht Republika e ndërtuar mbi parlamentarizmin dhe pluralizmin, tashmë përfundimisht ka rënë. Nuk kemi sistem gjyqësor, pasi kapja e shtetit e bërit, mos kemi më as gjykata. Nuk kemi një parlament, kemi republikë qeveritare. Republikë qeveritare kemi pasur para viteve 90, është refuzuar masivisht, po në këto dimensione dhe sikurse ajo që pat të shtunën, po besoj që për raportin e manifestimin raport me popullsinë që goxha më e madhe kjo e të shtunës, po dhe e gjashme të shkurtit, pra do thotë ka një refuzim mbar popullor të një shtetit tillë, të republikës tillë, demokracisë tillë. Shqiptarët janë ndarë nga republika qeveritare, një partijake në vitin 90, një herë për gjithmonë, dhe nga e mënzyrë që kanë hequr 50 vjetë, nuk duan të kthehet më kurrë. Sot, praktikisht, jemi një republikë qeveritare, po them prapë të çmendur, e cila ka zhbër pluralizmi dhe themelet, shtyllat e demokracisë dhe të kontrollit dhe të balancës pushteteve. Kështu që kjo është quajtur Republikë Qeveritare duket e pashqetësuar nga aksioni i opozitës i cili po vjen edhe më tej në rrugë. Çfarë pretendoni të bëni për ta rrezuar atë? Nuk thash një tjetër, nuk shqetësohen vetëm të marrët, sepse të gjithë ata që janë të përgjegjshëm, që nuk janë të korruptuar, që nuk janë të bërnjësh me krimin organizuar, të cilët çmojnë demokracinë, zgjidhen mbas demokracisë dhe udhëheqin mbas demokracisë, sigurisht shqetësohen. Këta janë nga ata njerëz që përpiqen të lozin edhe minutat, dhe sekondat, dhe orët, edhe ditët, fitojnë që fitojnë, sepse për ta dita e tyre nuk është një ditë në demokraci, por është një ditë përfitimesh qeveritare. Ditë koncesionesh më shumë, ditë të rrëmbimisht të forme fondeve publike, ditë të shkatërimit të pronave të njerëzve pa të drejtë për të hapur rrugën trafikantëve që të ndërtojnë biznese si shnot të unazere, pra është një ditë për e zezë për qytetarët dhe një ditë e lumtur për ta. Pra këtu nuk ka lidhje, janë të qetë apo janë shqetësuar. Këtu kemi përballë një popull të tërë në front, të jashtëzakonshëm, dimensioni i cili tashmë është sytë tuaj, jo vetëm sytë tuaj, po edhe të ata me cilët ju jeni afiliuar, po dhe në gjithë median mbar botërore, ju keni parë që tashi mediat më autoritare të botërore, jo rastësisht ka një vëmendje shumë të madhe për këtë Shqipërinë tonë vogël. Për çfarë arsye? Arsyeja është sepse këtu është një model nga më të rrezikshmit për demokracinë, i cili instalohet në një vend të caktuar, ndaj edhe keni reagimin, qoftë mediave amerikane, qoftë Al Jazeera, qoftë ZDF-s, nuk i numëroj dot më. Indiferenca ose mos shqetësimi i tyre është i lidhur me faktin sepse po flasim për fatet e këtij vendi, fatet e këtij populli, dhe një moment shumë delikat në një situatë krejtësisht të paprecedent. Njerëzit ju kanë dëgjuar në retorikat e bukura, në replikat në distancë që vazhdojnë çdo ditë. Megjithatë, ajo që sot është e rëndësishme është se çfarë do të bëjë opozita e këtij vendi, çfarë do të bëjë Lëvizja Socialiste. Alternativa ndryshe juaja, çfarë i premtoni njerëzve? Mirë, më falni një herë. Qëndroj me radhë. Do t'ju korrektoj gjithmonë miqësisht, thash retorikat. Nuk kemi bërë retorik. Le të jetë e caktuar një herë për gjithmonë. Për ju, pra, me që bashkëbisedojmë, jo për ju në mënyrë ofensive, për opinionin publik. Kemi rreshtuar pafundësisht fakte të tmerrshme. Kemi rreshtuar se si është shëtur dhe është bërë vota nga kriminalët, jo vetëm nga ne. Tani më kolegët e medjave botërore e kanë bërë publike. U kemi thënë shqiptarëve, ja ata që vjedhin vota, ja ju venin në burg, protestuesit rrëmbejnë atje, më fal, e rrëmbejnë atje nga protesta, kurse ata që vodhën vota dhe që i dinin dhe ju tashmë se janë pronë gjithë qytetarëve, nuk i prek njëri. Dhe jo më kot
kolegët e medjave më të rëndësishme botërore thonë, këto dosje mbahen të bllokuar për 2 vjet. Kjo është tjera që më falni nana shurdhoi veshët 4 vjet që dosjen natyrë kriminale e mban 2 vjet, ndërsa atje te Unazere protestuesit i u arrëmbejnë fëmijëve, u arrëmbejnë prindit të çojnë brenda. Më fal, do them prapë. Ua keni dokumentuar këtë akuzë. Më fal, popullit, faktorët ndërkombëtar, mediave, të gjithë janë të njëjtë. Jo, nuk mbaron çështja këtu. Ky demonstrim. Se si njerëzit të cilët aspirojnë, ju jeni gazetare e zonja, jeni punoni qetësisht, jeni punoni në biznes privat, që ose do aplikoni në një për të punuar në një punë publike, Bëzëri Amerikës u dha një përgjigje, që edhe kandidatët po të ishit jo për të fituar, 1500 kandidat, një shifër e tmerrshme kjo, shumë e madhe për shikimin e Shqipërinë e vogël, ishin të gjithë nga listat e njerëzve që kanë një testë partie në xhep, sepse ndryshe nuk hynin dot në punë. Pra, vrasje perspektivës. E tjetra, jo më larg mediat franceze, para pak çastësh, sepse ka një prodhim kaq shumë të madh lajmësh nga gjithë media botërore, po honte qartës ja atë që kemi thënë 10 herë. 60% të rrimëve duan të ikin nga Shqipëria. 500 mijë shqiptarë ikin. Numri i azil kërkuesve që u depozituan nga BE-ja, jo më pak se sa 4-5 ditë përpara ishim. Përpara nesh ishte vetëm Venezuela, Irak, Siri, e më thetë tash asnjë vend tjetër. Vendet në gjendje lufte. Dhe, pra, domethënë, kjo nuk është, ju lutem për të 20-ën herë. Jo, nuk është retorik. U kemi vënë në tavolinë shqiptarëve cila është Shqipëria që po shkon gremin dhe shkaktari i cili është. Dhe prandaj, dhe pikërisht për këtë arsye, jo për retorik, po se u kemi vënë faktin tavolinë, janë tërë ta mira shqiptarë. Po të kishim bërë këtë rit, nuk do ishin atje. Shqiptarët janë të vëmendshëm dhe zëri i opozitës sigurisht i ka përforcuar gjitha këto dhe i ka vënë në dukje pa diskutim, por çfarë përtej kësaj? Çfarë ofron Lëvizja Socialiste për Integrim konkretisht? Cila është alternativa juaj? Pse do të jeni ndryshe nesër? Sepse kjo besoj është ajo që duan gjithë qytetarët. Është shumë e thjeshtë, ajo që do të gjejë gjithë qytetarët. Edhe ju, jo si gazetarë, po si qytetarë, edhe kameramanë, tuaj është, për të ndarë nga ky standard i poshtër, i grabitjes shitjes bleres së votës, ndërtimit pushteteve mbi vota kriminale, sepse një pushtet demokraci ndërtohet mbi parlament. Kemi republikë parlamentare, apo jo? E kemi pranuar të tërë këtë. Dhe duke lënë mandatet e deputetëve, u kemi thënë shqiptarëve, nuk na rëndon gjë mbi shpatullë. Dhe në emër të këtij puritanizmi politik, i kemi lënë ato mandate, dhe i kemi kthyer dhe një përgjigje të prerë dhe një reprofundimtare të tërë demagogjisë së qeverisë pafund, që thotë opozita thoshte ka frikën reformën drejtësi. Po shkruaj vërtetë që shton kaqher? Po thuaj se çdo ditë. Po thuaj se çdo ditë, më falni. U kemi thënë, nuk duam asnjë imunitet, i kemi lënë të gjitha sepse nuk na rëndon gjë mbi kurriz. Dhe e mbërm njësh me qytetarët, sepse qytetarët dhe ne mendojmë një lloj. Dhe kemi thënë gjithë bashku, sot është momenti për ta shtuar këtë vend. Sot po u them edhe një herë tjetër. Po marr një analogji të largët nga shumë vite më larg, po politika në botë nuk ka filluar kur e kemi filluar ne. Në 10 perandor të cilët e bën Romën atë që ishte modeli i madh i zhvillimit evropian dhe botëror, janë harruar shumë perandor të shjuar. Mbahet mend si asnjë tjetër dhe ju sigurisht e mbani mend, Neronin mbani mend. Ishte më i marri, më i çmenduri dhe më psikopati. E dinte vetëm që ishte më poet më i madh se Seneca, që i binte harpës më mirë se gjithë tjerët, se ishte arkitekti më i madh i Romës dhe dogji i Romës. Pra, me çdo faqe të shkruara deri sot kush do të mbahet? Fal. Çdo të them. Dua të them këtë gjë. Marrëzi të tillë që korrupsioni të jetë i dimensioneve atje në tavolinë, haptas e kanë. Që shitbjerë e votës të jetë atje, jo vetëm si pas opozitë që ka denoncuar gjërësisht, e ju e dini. Unë kam deklaruar 27 jeshorë, 2 ditë mas zgjedhjeve, me cilësinë e kryetarit LSI-s në atë kohë, që këto ishin zgjedhjet më të shëmtuara që pluralizmi kishte parë. Unë nuk isha hetuesi dhe prokurori, por organet e hetimit në ndihmuan. Ishin shëmtuara ndoshta, por ju bashkëtuat me këto mandate 18 muaj, zoti Vasili. I gëzuat ato mandate, përfaqësuat njerëzit për disa muaj, pavarësisht marrëdhënies së kushtozuar, se kështu e quanit. Së pari, fjala të gëzosh është një term i pasak nga ana juaj, dhe tërësisht i gabuar, ne përpoqëm të bëjmë gjithçka që të demaskonim parlament, të denoncojmë sa të mundim dhe të përdorim instrumentet e kontrollit parlamentar, pra të bënim çdo mund që një parlament pluralist mund garantonte. Dhe po thoni se është e pamundur. Më fal. Po ju e patë që 50 diskutimet merrin vendim të mos diskutoheshin ata ministrat që cilët kemi detyrë të kontrollojmë se këto detyra ka parlamenti. Parlamenti nuk merr mitrolozin tuaj vënë mballë njerëzve. Dhe fal. Dhe asnjë nga ministrat nuk begeniste as të vinte. A e dini do jap një shembull zonj? Unë kam dituar një vit e gjusëm një komision parlamentar. Dhe ministrat për katës
Një vit e gjysëm nuk begenisën të njëherë të frekuentonin, që ishin marrëdhënie e kontrollit, sepse opozita kontrollon apo jo. Kështu kemi rënë dakord pluralizëm, që dikush qeveris, dikush kontrollon. Ky është mekanizmi bazë. Jo vetëm këtu. Ju jeni afiliuar me sjenin, po kështu është. Ju e dini që demokratët që sot janë opozitë kontrollojnë republikanët, janë gjithë të bllokojnë edhe gjëra shumë të mëdha. Tani kur këto mekanizma provuam gjithçka, se mos kush e di, të paktën ato dimensione që kushtetuta garanton. Ç'ndodhi? Do bëjmë mbyll përgjigjen këtu. Koncepti këtyre është Parlamenti, me që ne kemi 74 vota, është pronë e jona. Qeveria është pronë e jona. Drejtësia është pronë e jona. Pra nuk kuptojnë dot, nuk ndajnë dot, sepse janë të kriminalizuar, nuk ndajnë dot. Që ke pjesën që të takon të administrimit pushtetit, po nuk ke ti pronë të gjithë pushtetin, nuk ke pronë në kontrol, pronë e kontrolit e ka opozita, nuk ke pronë në njerëzve, pra ke detyrën të shërbesh, të tëra këto mekanizma të cilat urrënuan e ushkatruan si asnjëherë tjetër më parë, si asnjëherë më parë, dhe ju keni parë se çfarë ka ndodhur, bën që kjo dëshirë e madhe jone për të bënë lëvizje. Ne kërkuam dhe publikisht ju e mbani mend, ose sot se përmendni fare. Kërkuam veting politikanëve. Pra të tërë ata që ishin inkriminuar, të tërë ata që s'kishin dinjitetin e dur, me që po thoni për qëndruar atje, i propozuan dhe parlamentit që të gjithë bashkë, duke filluar nga opozita e para, të pastronin politikën njëherë për gjithmonë. E refuzoi vetëm Partia Socialiste. Pra, do të thotë, çdo standard, edhe politik, edhe moral, edhe kushtetues u rrënua. Atëherë çështja është e tillë. Ata që na ngarkuan ti përfaqësojmë, u arikthye mandatet sepse kjo mundësi politike dhe kushtetuese nuk realizohej dot sepse ishin disa të kriminalizuar të marrë që kanë janë gati ta hedhin Shqipërinë në gremin, atëherë u kthyem gjithë bashkë ta zgjidhim bashkë. Zotë Vasili, instrumentat kushtetuese i konsumuat. Ishte e pamundur të bashkëdrejtohej me ta, ishte e pamundur të bëni të rolin dhe misionin tuaj në parlament. Rolin e kontrollit që cilin ngarkon sot që është themeli që mban pluralizmin këmb. Roli i një opozite, ajo që ju takon të bënit në fakt, bile, por çfarë do të arrini duke qenë në rrugë, bile, është pyetja bile, konkrete. Shqetësimi madhor tjetër, ka qenë edhe një gjë tjetër, që ju besoj, sigurisht duke qenë një media që keni lidhje me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju ka shqetësuar, besoj edhe ai pjesë shumë e gjerë e raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili trajton gjëra gjatë dhe sa është kompromentuar liria e medias në Shqipëri. Besoj që ishte nga pjesët më të gjata dhe arsye vetme ishte kompromentimi qeveritar, presioni qeveritar, dhuna qeveritare e tjera. Ishte një kapitull shumë i madh. Pra dhe pushteti i katërt, se a jeni pushteti i katërt, kështu është quhetur botërisht. Ky pushtet i katërt kishte rënë. Nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës një artikull dikur në kaluarën amerikane bërit kishte dorëheqjen i presidentit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, gjë e pa ndodhur në historinë amerikane, po ishte një media që e bëri, mediat shqiptare, mediat e huaj, ti lëm shqiptare, publikojnë fakte nga më të tmerrshmet. Edhe për këtë qeveri, shumë nga ato fakte të mëshme i kemi marrë nga mediat e huaj dhe qeveria shqiptare dhe kryeministri shqiptar rri i pa lëvizur nga vendi. Pra, dhe pushteti i katërt, ai që është pushteti mediatik i pavarur, atje ku edhe politika nuk harrin dot, edhe ai është kompromituar në Shqipëri. Pra, kjo situatë kritike e demokracisë është jemi ndarë nga diktatura jo për të riprodhuar një diktaturë të re. Jemi ndarë nga diktatura për të thelluar në demokraci që na ka munguar për 50 vjet. Po flisni për një sistem të ri. Këto janë artikullimet fundit. Demokratik, por të ri, të shembim këtë të vjetrën. Demokratik, jo, fillon dhe maron, është shumë i thjeshtë sistemi. Po a them shumë i thjeshtë, për mos ta sofistikuar fare. Një pushtet dhe një sistem që lind nga një vot e lirë dhe korrekte në mënyrë demokratike. Një demokraci mirë filli. Thjesht dhe vetëm, themelin e saj. Po themelin e saj që të mos jetë vota në vitin 2019, të kemi votuar më mirë dhe më qetë, më të lirë dhe më manipuluar në vitin 92, pra në zgjedhjet drejtorëshe nga ish partia e punës në 91 edhe në 2019. Po kjo është një mëngjyrë e pa dëgjuar. Ky është hall jo për mua. Ky është hall për të gjithë mirat e të rive që janë në Shqipëri, të cilët shikojnë një vend në të cilin qeverisin kriminalët. Përveç zgjedhjeve të lira dhe të ndershme që janë shumë të natyrshme, jo. Çfarë tjetër kërkon LSI për sistemin? Fal, sistemi fillon dhe mbaron te kjo çështje. Çdo pushtet që lind nga vota korrekte, pra që qytetarët e mendojnë të tillë, ai është pushteti i vërtet. Qytetarët ka të drejtë zgjedhin, se çfarë zgjedhin është krejtësisht drejt natyrë dhe secilit njerëz janë të gjithë janë bindë të detyruar të i bindë deri në fund atë vendimin mbi një votë të lirë ndeshme. Në rast se u b u dëgjua dhe me z, vitë edhe kryeshërinë tuaj gazetareske ka kënaqur sepse ju jeni njerëz që jetoni mbi faktin, mbi lajmin, kur pa se si me adhurimin midis drejtuesve dhe kriminalëve nëpër tavolina e keni dëgjuar. Kolegët tuaj zërit Amerikës e kanë bërë të qartë publikisht, por nuk e di pasazhet edhe ju keni dhënë në edicionet tuaja, edhe të lajmeve dhe emisione të tjera. Tani ç'të themi më? Në këtë moment të gjithë shoqëria është bashkë. Ktu s'ka më LSI-ist, demokrat, socialistë, më thënë tash. Ky është një themel i shkatëruar i cili do të kauza të opozitës mund të kenë të kaluar elektoratet partiake. Atëherë
Jo, pyetja është kjo, krejtësisht teknike. 5 protestat opozisës deri më sot në harkun e një muaji. Njerëzit u mblodhën, ju përkrahën. Që çështja është teknike që thonin 5 është teknike pas kësaj, për planin që ju do të keni në rrugë, sepse ju nuk jeni më në institucione, jeni jashtë. Çfarë do të bëni zotë Vasili? Nuk jemi këtu për çështje teknike. Jemi për çështje politike. Teknike është pjesa organizative, njerëzit pyesin sot çfarë do të bëjë opozita. Asnjë lloj, është jam vetë një që A keni proteste entën? Ka një seancë parlamentare? Keni premtuar se do t'jeni gjithmonë aty? Ka një kalendar të caktuar protestash, i cili doja jo vetëm te parlamenti, patjetër, por shumë e rëndësishme protesta në gjithë vendin, sepse protestat në gjithë vendin dhe në çdo cep dhe qoshe të Tiranës kanë qenë ato që kanë së ndërtuar këtë 16 marsin që u pat qe masive, sepse po të mos ishin gjithë kjo bashkësi, reagimi qytetar në çdo qelizë dhe në mënyrë kapilare, nuk mund të kishim tilla. Dhe po kështu do vazhdohet, por njëkohësisht do vazhdohet pa u lodhur në atë që quhet demaskim. Deri në një të gjithë këtij llumi kriminaliteti dhe korrupsioni në kudo kancelaritë huaj, por dhe në mënyrë të veçantë në media ndërkombëtare, e cila për hir të vërtetës Media ndërkombëtare është shumë e vëmendshme për gjithë ato që po ndodhin në Shqipëri dhe për gjithë protestat tuaja. Edhe një herë, nuk ka qenë kurr kaq e impenjuar në linjë të parë dhe po them prapë, është kaq e rrezikuar demokracia dhe kaq në një udhë kryq të rrezikshëm, saqë pikërisht për këtë arsye Shqipëria e vogël në dimensione të popullsisë, të territorit të gjitha është sot një fenomen. Pse? Se të gjithë janë shqetësuar në mënyrë madhore që mund në mes të Ballkanit, në mes të Evropës, ndodh që se ndërtohet një situatë ku krimi rrëmben pushtetin dhe qeverisë së ai. Zotë Vasili, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka kërkuar sot që brenda ditës të dorëzoni edhe emrat e komisionerëve të nivelit të dytë. Nuk kam asnjë informacion për këtë çështje. Nuk keni nivel, por a do t'i theni afatës se ç'ka ndodhur zakonisht? Kam asnjë informacion, kam dëgjuar vetëm që asnjë parti politike nuk ka dorëzuar asnjë lloj dokumentacioni, vetëm kaq jam dëgjuar, kështu që nuk jam familjar me këtë informacioni. Sot është afati i fundit. Nuk do t'i dorëzoni domethënë. Nuk di cili është afati, nuk e di domethënë fare cili është ky afat, nuk jam familiarizuar sepse nuk merrem fare me çështjet elektorale në parti, merrem vetëm me çështjet politike. Cili do të ishte sistemi zgjedhor që do të donte Televizia Socialiste për Integrim, që do të garantonte zgjedhje të mirë dhe të ndershme? Po, kam një përgjigje shumë të qartë për këtë gjë. Sistemi zgjedhor do të ishte saktësisht ai dhe i vetmi i cili që së sistem, po që shtemel, që garanton që qytetarët votojnë të lirë, votat tyre të mos shitet nga kriminalët dhe mos u bëhet presion. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, mos u lodhni që e citoj, që sa hapet në preambull, thotë zgjedhjet u quajtën të pranuara nga ose bëhet diri, por u shoqëruan me shitblerje dhe me kërcënime. Tani, akuza për shitblerje dhe presion mbi votuesit. Citimi i sakt i Departamentit Amerikan të Shtetit. Presion mbi votuesit. Saktisht, kjo është në hapin në raport Departamentit Amerikan të Shtetit. Kur zgjedhet që shojmë me shitblerje, të cilat i vënë në dukje institucioni më i rëndësishëm politikës botërore, pak në për Shqipërinë, se ne kemi referim Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe BE, se nuk kemi institucione të tjera, se nuk do integrohemi në linë, do integrohemi në perëndim. Kur vënë në kokën e tij këtë çështje, situata është tragjike, jo dramatike. Dhe kësaj i do dhëm përgjigje. Sistemet të mbesoni, ne i kemi provuar të gjitha sistemet në Shqipëri. Majoritarët pastër kemi filluar për memorien tuaj që në vitin 91, majoritarët korrektuar me proporcional pastër kjo siç kemi rajonale më thet tash, gjithë themeli ka qenë të pra sistem që garanton votën e lirë të ndeshme apo nuk e garanton. Kur e ka garantuar ka qenë sistemi që ka prodhuar qëndrueshmëri. Kur se ka garantuar, ka ardhur pikërisht te kjo çështje. Ju dini një gjë, mos duat u marr më kohë, sepse u vendos sistemi proporcional. U vendos për një arsye shumë thjesht, se sistemi majoritar më atë kohë jep të mundësi që në nivel lokal grupet kriminale të tjera të lidheshin me kandidatët krijonin këtë problem dhe u mor ky vendim. Dhe njeriu që mbrojti e kërkoi me ngulm të pavarur këtë, ka qenë vetë ky që është sot kryeministri i vendit. Pra në të gjitha rastet kur vota lirësohet, të tërë llojet e sistemit bien toks kanë masë vlerë. A besoni se është e largët dita kur qytetari shqiptar do ta rikuperojë besimin tek vota e vet? Mijat e qytetarëve që janë atje janë për të rikuperuar këtë besim. Nuk janë thjesht për nuk është çështje ndryshimi i pushtetit. Pushtetet janë ndryshuar në Shqipëri. Edhe do ndryshohen. Por sot shqetësimi i mirë njerëzve, të cilët nuk janë mirë antar dhe militant partish, ka ndërmjet tyre një pjesë të rëndësishme që janë aderojnë partitë politike, mbështetet, janë dhe mira qytetarë tjerë, të cilët takojnë të gjitha shtresat e popullsisë që ndjehen të rrezikuar, ndjehet të rrezikuar një biznes,
Edhe ju jeni ndjenjë të rrezikuar nëse drejt, nëse s'ka gjykata siç ka ky vend dhe ju nuk keni se ku të mbroni drejtat tuaja. Sepse s'ka gjykatë lart, nuk ka gjykatë kushtetuese. Dhe nuk ka inspektor të përgjithshëm drejtësisë, ku ju të ankoheni jo si biznes, po ju si qytetar. Dhe kur nuk ka një sistem drejtësie, sepse u mbajnë grusht që të kapet nga këta. Kur nuk ka një qeveri drejt që zbaton ligjet, sepse vetë u prish shpinën edhe atyre që kanë 70 e ca vjet shpinën atë Petronini. Edhe deri një kryeministër i çmendur u thot, "Ushtin to kot." Thot. Një mizor, një kriminal në shpirt në atë mënyrë si flet. Pra ky për gjithë këto padrejtësi të tmerrshme shoqërore që i mban një sistem i kapur, një shtet i kapur, të gjithë qytetarët janë atje. Këtë kush ka një shërim? Vetëm një shërim ka. S'ka dy. Ka vetëm votën e lirë. Votën e lirë përcakton saktisht. Ju jeni që i përfaqësoni apo unë? Urojmë të vijë ajo ditë. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio. Do jetë e afërt ajo ditë shumë. Unë jam Alba Lishani dhe ky është ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e ditarit, klikoni subscribe.